Që ta kalën që u këto fleshte. Qa ka? Qa ka nëna? A, Vista! Qa ka më nëna? Na gjeta kësit keshe nën aty? Pse? A më se nuk du me i pa me sy këtë dy. Po Pse më? Kesh më them. Qa ka ndodhur nëna? Qa Nëse ka? na hek trunin Vista për Pse më? zotin. Do dishim ne ti Visa për Fali, takim. këta. Ha, Ah. me sa dijen. Pa. Gjej një taksi këta se si shet dot me sy këta dy. Pa ku shatre që kjo është e Drejt, socialisti drejt. Fali në kohë. Po mirë mos e gjerë ti. Dulëm ne në TikTok, unë bashkë me Sdikën. Aha. A në gjuni, gjuni me kap në një. Do aty gjujtën këta dy. Në E gjujta u gjerë ti. Aeroplana sa di e shumë dirë. Shumë mirë. Për Bravo. zotin. E la. Ujku, ujku Londrës e manjaku Zogut Zi. Qyqa, më në zotin do ku na gjeti kë. Pa që Aha. manjaku je ti mërë të hongër të morë, të ti s'ri do të më kom. Tham ne, Vista, tham ne, o Vista, kanë lek, thanë, kupto? Hajde të dalim një herë, thanë, Thanë ditë e këto, verës. thanë këto kanë lek këta, kuptoj, thanë hajde dalim një herë për ditën e Po, verës. për shot hongër të Sa morë. mirë, dolët për ditën e verës, dolët për ditën. Dolëm Dolëm ti, Visa. Dolëm ne ka kapshë zare. Gjë ka qeni, pimi kafe, ne shku për drek. A, sa Aty mirë, ke shumë. drekët e shi fillo zë në filla. Mirë, bukur e ti. Pse, Shko qa- ne aty, desha me i provokoj qiku me i pa për qinë vatajnë. Pa, E them unë, qishin këto lista që kishte boku i Sale me Ramën, si si Lista Sali si thash, i vje anësh ti. Sa është shteti? Ka marr me Selami Jenisheri. Është i vetmi ti që ka bë bashkë me çame me grek në koalicion e ti. Po, bra, po. Kush e ka bë këtë listën në Po bra, Shqipëri ti? Selami nuk e futi ai, në fakt. Po se futi po mund t'i japin ai post kur të mori pushtetin. Po, do të a ministër. Vista, Pa. na ngeci buka fryt për kokë time. Pse mo? Kur ja jep ky Komuniste, tjetri, komuniste. ja Ha. jep ky, tha Ha. unë jam tha me Edi Ramën. Është komunist ti. Unë ja jap unë, unë jam me Edi Ramën tash. Po, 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 po. Po, o, nëna, po ju nëna me kë jeni ju? Ne në me Erlin Qorën në në, me qenë tjenë. Me Arlindin, Pa vetëm ai ka bë për ne, ka menu për, ka bë protesta për pensionistët. Po, jo, në fakt ka bërë dhe për minatorët ka Edhe bërë. për minatorët. Po, fiks. Për minatorët s'na Po. hyn shumë punë se ne si jena minator, jena Pa mirë ka bo ai. pensionista. Ka bërë për shtresat, ha? Edhe Edi Rama ka bërë protesta për Lalierin. E isha unë me qiljetën protestë, jemi kënaqur. Ai shkon, i shkon shmapa le Jo, s'kena motër ti pse ne s'kena bë protesta në Çe ti. keni bë jore, çe A keni s'kena bë protesta në po të rrugës Salës, po shtëpisë Salës se dilte Sala nga izolimi i shtëpisë ti nga arresti i shtëpisë. Pa Po kush e s'kena protesta të bë? ti. Ju futën edhe ju në burg bashkë. Çe- me- Zoti, prite se Gjithë po flas. Vetëm Sala e bë çka të vënë ti. Prite drejt se po flas. Po mos bindja civile, ha? Nami u bë, Kena nami. blloku tri rrugë ti, tri rrugë. Kush e dy, bllokon? dy e Kush ka gjysmë. pis me blloku tri rrugë ti? Ha, Pa, po ju s'ka erdhi njeri. policia u shpërndat, cili rast këtë se. Ne ikëm vetë ti. Mirë po Edi Rama hoqi kioskat, e kioskat i bëri na. Po, po, po komunist. I hoqi kioskat ai nga Lana, po pallatin e Polonishtë ti. Po bra, po i ka ish 2005-ën. Komunist. Jo, në 2025-ën, ka 20 vjet. Me ne Vista se. E po Edi Rama na dha abone të tërë pensionistëve. Po jo del ti lart e poshtë e bën datë. Nuk kam nevojë për abone unë. Kam çunet në Angli të Londrës unë ti. Nuk e kam në mund. Pa, me lek I droge. hoqi kioskat e jeti, se do të marrë pushtet, pastaj e bëni këtë vend batërdi e ke bëni, po e ikësh. Po çka ka po ai Sale do fitoj. Sale ishte i herë në çfarë poni asë gjë. Lule e bëni këtë vend. Çfarë poni lule? Gjithë në të veriut në pruni këtu, në qytetëroj ti, në bëni me shtëpi ti, me vila ti. Po Edi Rama e gjeti grap buxhetin. e. Kush e kishte bërë? A visa, a ma na Po mandatin, po mandatin e dytë kush e kishte bërë grop? E kishte bërë grop vetë ti. Saliu, e, Saliu. e. Po mandatin e tretë kush e bëni grop? O, o, Saliu, e, Saliu. o, e. o, o, A se të të kapele të hokët. Saliu, e, Saliu. Po çfarë thonë drejt? O visa aman na po derman. Po qa dermani, pajtoni e nëna tani se sa vleni zini për politik në këtë mosh. Po Keni si dalë për qef, a keni dalë për qef? Po për qef, Shijoj ne tani, kena, shijoj, kena, që ta shijoj, keni vajt në restoran, qa është aty, pishtik në detit? Pishtik. Në detit e ti. Saliu, e, Saliu. e. Ore mos u zini për ata bëjnë miliona, Po, aty u këto janë- ziheni? Qa bëni kështu mo? Po jam të i thoni O, ti. bra, Je me Arlinda me këto e me gjona. Votoni Sali Berishën, ha pishtinga e Drejt, Vista hongër një herë. në Vetëm po vetëm Arlin Qorri ka për ta. Ai s'ka kandidat aty. Po si është pas? Se ju keni kandidatët gjithë nga A 90. Vista qafsh Shiko, mund shiko, atë shiko. çik numrin e taksistëve. Në këtë rast Jo, jam jo, jam më me fal, nënat, Gjika, jo, jo, më fal, në këtë rast jam me nënat, se si Berisha, si Rama këtu jeni provuar, sprovuar, ma. Të keq. Edhe Çfarë unë, bësh, edhe ma? unë me ty jam, Edi Rama e bën këtë vend. Ai na Po ka nuk thotë Edi bërë. Rama, thotë Ai e Arlin Qorri bën. në drejt. Jo se më fiu rëndër ti, më tha Sali Berisha tha i ka kandidatët mbi 90 vjetë që poshtë. Po janë me eksperiencë mo ti. Po, po. Jo s'me në motër po. Një ka si me bo punën, si me kullandrish këtë vend. Po pra, pse Buxheti. presidenti i Amerikës si ishte? Si ishte Bideni? Si ishte Bideni? Thë? Sa vjeç ishte? Po ça boni Bideni asë gjë. Na, shumë mirë. E Ça bëri boni, i ju. vrim në ujë boni. E se të gjumin tavolinë. Ta E, po, burri, mirë. s'ka lezet me zënë burrin gjumin tavolinë. Për zotin. Ta shkojnë me ilaçe tensionin në parlament. Sa të bëjnë këto? Këto s'janë për vetë në vetë dhe janë për ne. Arlin Qori, o çuni ri? O, zot. O çuni ri, Arlin Qori, s'ka nevojë për ilaçe. Si çuni ri jam, si çuni ri. Ja ti më drejt. Ti ke marrë fund, po. Ju e doni me qeveris venin apo në gjë tjetër që e doni kështu të ri? Pa Ja, me me që- Po shë, e manjak. O Vista! Po bra, të qever të qeverisësh, të të qeverisësh vendin, do çik energji tani çaçe, do Pa, të shiri. Dakord e ti, Do dakord, gjak të po. ri. Do çik mendim ndryshe. Kush ka ma shumë fuqi se Sali Berisha ti? Jem jem të Ja, kokës. ka Rama, Rama më shumë fuqi, ha. Rama është komunist. Të ti. goja. A drejt, Do na fusin në Europë. Po, po, Rama. Po Ismail, Ah, thuaj të hamë në gjë tjetër këtu e të njëtë min hotel shpëllë mirë ti. Po, mirë Mirë ka. gjatë tjetër e ngjitemi në hotele. Si thoni mua, ti? Jo e hirë, ne. Që që jam Hajde, hajde, nostalgjike, pajtoni. ku i gjetëm këto? Pajtoni, pajtoni, se s'ja vlen. Mos u zini, mos u zini, mos u zini. Nxjerrim gishtin aty ke rruga Ja, të ja, nxjerrim ja, Po ja. hajde pajtohemi se kam me të bë. Mos u Po kam zini. me të bëj xhiro një jaht ti se kam me marr me qira jahtin për ty ti. E, s'ka, nuk nuk bëheni dot bashkë. Çfarë të themi? Çfarë të themi o çaç? Edhe borë me mos. Folë ua Ismail, rob në në motër mos na iki kodër ti. Ore, po ju po ziheni për këta, çfarë Po bëni që kështu? ti them unë. Hajde, se ti.